الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فلندريمة تتاكوين وتم الله تمذروار وتم أتاف لندرويم وتم بريتين ديهم ظفال يكركويم. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë. Dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është i dërguar i tij fundit tek njerëzimi. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë të dërguar, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, vërtet Allahu Teala nga mëshira e tij e pakufishme ka lënë vene të caktuara, të cilat i don Allahu Teala dhe janë të dashura edhe tek engjujt, tek melaçet, janë vende të dashura edhe tek pejgamberët, janë vende të dashura edhe tek besimtarët e devotshëm. Padyshim se kur flitet për vendet e dashura tek Allahu Teala, ato vende janë të njohura për të gjithë neve besimtarve, ato janë shtëpitë e Allahut, janë xhamit. Xhamit pra janë shtëpitë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe ka caktuar Allahu për një adhurim të veçantë në këto vende. Në këto vende, në shtëpitë e Allahut, në për xhami madhrohet emri i tij. Adhurohet Allahu subhanahu wa taala dhe besimtarët musliman i afrohen Allahut ma shumë se kur doherë në vendet tjera. Andaj, është e udhës që besimtarët musliman të gjinden sa ma shpesh dhe të qëndrojnë sa ma shumë në për këto vende, në për këto shtëpite Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse xhamit janë objekte ku adhurohet Allahu në mënyrë kolektive, në mënyrë grupore prej besimtarëve musliman. Xhamit janë vende ku mësohet halali dhe nëzitja për punë të halalit, mësohet edhe keqja harami dhe nëzitja për të larguar prej së keqës, për të larguar prej harameve. Në xhami mësohet gjithë shka që është e dobishme për njeriu në rafshin individual, se cili mësën për veti që ka i duhet. Në xhami mësohet edhe ajo që ka i duhet në rafshin familjar, po edhe ajo që i duhet besimtarve në rafshin shoqënor, apo edhe në rafshin global. Që do të thotë se nga këto shtëpitë Allahut mësohet në të gjitha rafshët, duke filluar nga ai individual, personal, deri te ai global apo ai botnor. Është interesant se xhami mësohet se si të kalon besimtari jetën mirë, jo vetëm këtë botë, por edhe jetën vorreza, edhe jetën e përtejshme apo jetën e amshuar. Se si të kalon mirë edhe në botën e amshuar në xhenet. Xhami mësohet se si të jetë jeta e ëmbël, se si tjetë jeta e bereqetshme, se si tjetë qëndrimi i shkurtën në këtë botë me bereqet të shumët, edhe pse qëndrojmë në një kohë të shkurtër. Xhami mësohet besimtari se jeta e ti ka domethënie, qëndrimi ti në këtë botë ka një qëllim, dhe mësohet se qëllimi është që ta adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala. Xhami mësohen edhe shkencat të ndryshme, duke filluar nga shkencat kuranore, pastaj edhe shkencat e ndryshme, qofshin ato fetare, qofshin ato shoqërore, sociale,
apo edhe matematikore natyrore. Të gjitha këto mësohen sepse kështu na mësoi mësuesi i njerëzimit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj këto janë shtëpitë e Allahut dhe Allahu Teala këtë e thot në mënyrë të qartë: "Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada." Vërtet xhamit, vërtet xhamit janë vende të veçanta për ta adhuruar Allahun. Dhe mos adhuroni askën tjetër me Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra xhamit janë vende të veçanta ku adhurohet Allahu Teala, mirëpo kursesi dhe asesi nuk guxojmë që ta adhurojmë dikën tjetër me Allahun subhanahu wa ta'ala. Xhamit janë vendet më të dashura tek Allahu subhanahu wa ta'ala, për atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe thot: "E habbul biladi ila Allah masajiduha." Vendet më të dashura tek Allahu janë xhamit e tij, xhamit e Allahut subhanahu wa ta'ala. "Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha." Dhe vendet më të urrejtura tek Allahu janë tregjet e Allahut. Tregjet do të thotë ku tregtojnë njerëzit. Pse janë xhamit vendet më të dashura, po mund ta kuptojmë, ndërsa kishme on dikush pse tregjet janë vendet më të urrejtura. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë për tregje njerëzit betohen rrejshëm për me shit apo për me ble. Në për tregje njerëzit mashtrojnë njëri tjetrin duke i ndryshuar, duke i ndrruar çmimet. Disa duke ndrruar prej ardhjen apo markën e mallit që shet. Po e zë me merr miellin nga Shqipëria, ndërsa ja vënë një markë se e ka marrë nga Zvicra apo Gjermania. I merë robat nga Kina, ndërsa ja vënë një markë se e ka marrë nga Turqia. Edhe kësi gjanash. Pra njerëzit mashtrojnë e përtrejgje njën i tjetër. Runa zëtë rej njën i tjetër, betohen rej shumë, folin edhe fjallë jëtë e mira. Andaj pra, sa ma shkurt me qëndru në përtrejgje, ashtë ma mirë edhe ashtë ma faqe barë del prej tregut. Xhamit janë shtëpit e njerëzve të mirë, njerëzve të devotshëm. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë: "El mesjidu baytu kullu taqi." Xhamit apo xhamia është shtëpi e çdo njanit që është i devotshëm. Pra xhamit janë shtëpitë e njerëzve të devotshëm. Pozita dhe vlera e xhamis është e madhe tek muslimanët. Ka një pozitë pra dhe ka një rëndësi shumë të madhe në shoqërinë islame xhamia. Dhe kur ka qenë bota marë dhe mirë, nuk është imaginuar një fshat që të mos ketë xhami. Kur ka qenë marë dhe mirë, nuk është imaginuar një lagje që të mos ketë xhami. Ndërsa në kohën bashkohore ka fshatra të tëra, 10 apo 15 e kanë vetëm një xhami. Ka qytete që ndoshta qysh është kryeqyteti me gjysmë milioni banor apo edhe më shumë se numri po shtohet brenda ditës edhe natës, ndërsa xhamit nuk janë ato që ju përshtaten besimtarve këti gjysë milionëshi. Numri xhamive ndoshta ju përshtatet 200.000 banorë apo 100.000 banorëve. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam çdo herë kur shpërngulej prej një vendi në një vend tjetër, shkoi te prej një vendi në një vend tjetër, punën e parë që e bëi kë, nuk ishte ndërtimi i shtëpisë së tij, po ishte ndërtimi i shtëpisë Allahut. Ju e dini, kur e shpërngul nga Mekka në Medinë, kur shkoi në Medinë punën e parë që e bënë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ndërtimi i xhamis. Dhe të gjithë e dini Mesxhidu Quba, xhamin e Kubas, e ndërtoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra, një herë u interesue për komunitetin që ti akomodon, që ti rahatën, pas taj ma vonë u interesue edhe për vetën e ti. Kështu, ndodhë këdhe kur udhëtejke pejgamberi dhe që ndrejke në një vend, për shemëll me javë apo me muj, punën e parë që bëjke në atë vend, kur rike me javë apo me muj, apo ndodhë që dilke edhe me ekspeditu shtarake, dilke me ushtri, me shku një vend, apo edhe në luftë që shërasti i Khajberit, po qka bëjke mas pari? Mas pari e mërshin një vend edhe e bëjshin xhamia aty me u falë besimtarët, me qëndruën të, pas ta i ngreshin ato qadrat, ato tendat, edhe regulleshin pas ta i ushtrin, e regulleshin edhe armatimin, apo edhe kafqët që i kishin me veti. Dhe këtë tradit e ndreshme vazhdoj edhe në kohën e besimtarëve të hershëm, në kohën e prisave të besimtarëve, të Bubekrit, Umerit, Othmanit, Aliut, radhiallahu anhu me gjmejnë, edhe në kohën e të tjerve. Kështu vlazen ka vazhduhe këtë tradit dheri ndashta para 100 viteve dhe në vendin tonë. Por ata ku shjetën në kryqytetin e Prishtines e shef se për para, kryqyteti ka qenë i grumbullum, atje ku është tash parlamenti,
dhe shifni atë pjesën ku është me kocka ende pa kambet. Ajo pjesa e qarshisë së vjetër. E shifni në një perimetër shumë të shkurt, domethënë dikon 2-3 kilometra, janë aty ndoshta 10 xhami. Veç qendra e qarshisë së vjetër i ka 3 xhami një anë mas tjetrës. Xhamia e madhe, xhamia e mesme, xhamia e qarshisë. Pastaj te komuna është xhamia tjetër, te tregu xhamia tjetër, xhamia Llapit, plus edhe xhamia tjera te shkolla teknike në një perimetër që po them dikon 2 kilometra, ndoshta edhe 2 kilometra nuk është, janë dikon mbi 10 xhami. Kështu ka qenë marrë edhe mirë. Pse? Se cila lagje ka pas xhamin e vet. Marrë edhe mirë është se cila lagje me pas shkollën e vet, se cila lagje me pas ambullantën e vet, se cila lagje me pas qerdhen e fëmijëve, se cila lagje me pas edhe parkun e lagjes ku dalin pleshtë edhe plakat rrin, ku dalin fëmija lozin edhe lujn edhe argëtohen edhe dëfrehen. Pra marrë edhe mirë këtë infrastrukturë me abo qytetarve është shteti. Marrë edhe mirë me bo këtë infrastrukturë është prej anës së shtetit, sepse ata i marrin taksat, ata i marrin tatimet e këti populli, andaj duhet mja u këthyja ato që i marrin njëren më të mirë. Njëra me mirë është me investu në infrastrukturën e besimtarve, sepse vlazen ka lagje që për me shku me falë namazin e gjumaz duhet me shku 3 apo 4 apo ka lagje ndështë edhe 5 kilometra duhet me shku për me falë namazin e gjumaz. Qysh ka me shku e plaku 80 vjeqarë? Qysh ka me shkuaj fëmija 10 vjeqar? Qysh ka me shkuaj profesor i fakultetit apo mësues i shkollës se derisa të kthehet i hub ort apo i hub mësimi? Andaj pra, duhet me qenë ma të kujdesshëm, ma të vëmendshëm me investu në këto objekte publike, në këto objekte shoqërore që i shërbejnë komunitetit ton. Për ata, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke na treguar për rëndësinë dhe vlerën e xhamive në islam ka thonë men bena lillahi mesjiden min malihi ben Allahu lehu bejten fil gjenne. A i cili e ndërton një shtëpi për Allahun me pasurin e ti, a i cili pra ndërton një shtëpi të Allahut, një xhami me pasurin e ti, a ti personi Allahu Teala ja ndërton një shtëpi tjetër në gjenet. Pra nuk është për qëllim këtu me ndërtu kompania, sa e kompania që ndërton xhamin, ajo firma i merë parët edhe ecë. Po qëllimi është me parët e tua, ti me ndërtu një gjami. Dhe Allahu Teala, si shpërblim, përveç gjenetit, ka me ta dhënë edhe një shtëpi enkas për ty, që nuk kanë me pas të tjerët rastin, nuk kanë me pas mundësi tjerët me pas një shtëpi të atil, që shëka i cili kanë ndërtu një gjami një jetën e kësaj bote. Andaj nuk është pa tjetë gjamia të jetë objekt gjigant, i madhë, që mos me mujtë njëri me investu në te. Bën edhe një xhami të vogël, bën edhe në fshat, qoftë fshat ai edhe malor, po më rëndësi është që aty thirret e zani, falet namazi. Dhe ky është investimi që asnjëherë nuk ndalet shpërblimi për këtë që ka investuar, edhe pas vdekjes së tij ecin shpërblimet. Pastaj ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men bana lillahi masjidan saghiran aw kabira, bana Allahu lahu baytan fil janna." Kush ndërton një xhami për Allahun, qoftë e vogël apo e madhe, Allahu Teala ja ndërton atij një shtëpi në xhenet. Është shumë interesant për ata të cilët nuk kanë mundësi të ndërtojnë xhami të madhe. Është një hadith, një thonjë shumë shpresdhënse që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men bana lillahi masjidan walau kamafhasil qatatin li baydhiha bana Allahu lahu baytan fil janna." Kush e ndërton një xhami për hir të Allahut, për hatër të Allahut, qoftë ajo xhami e vogël edhe sa strufullogu i zogut që i bën vezët e tij. Për qita, që gjami do me thonë sa strufullogu i zogut që i bën vest e ti, për qita Allahu Teala kam i andërtu një shtëpi në gjenet. A ka gjami sa strufullogu i zogut? Nuk ka. Ja, s'ka gjami. Po kjo është thonë, do me thonë, mënyrë metaforike. Kjo është thonë mënyrë inkurajuse për me nëzit, për me stimulu besimtarë që bënë një gjami edhe për 100 vetë. Nëse s'mon është për 1.000 vetë, 2.000 vetë, bënë edhe për 100 vetë. Do të thotë, është egzagjerue rëndësia vlera e ndërtimit xhamis sa që në qofë se dhe sa një strufullog i zogët që i bën vejst aty, e ndërtën një xhami për që ta Allahu ka me ta dhonë kompenzime dhe shpërblim një shtëpi në gjenet. Kishme anë dikush e pëse qka është më rëndësi shtëpia në gjenet. O vlazen, me nisë me forë për shtëpit e gjenetit, e dhe qysh në ndodhë, sikur me hynë botën e andrave, të iluzioneve, gjanave të cilat nuk mundemi me imaginue. Se pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon
se shtëpitë e xhenetit janë ekstra të ndërtuara për xhenetlit. Nuk janë ato për njerëz të rëndom, për çdo njanin, po janë për një kategori të njerëzve të veçantë që i nderon Allahun në mënyrë të veçantë, me shtëpia të veçanta. Edhe tullat, tjegullat e atyre shtëpive të xhenetit, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, një tull është e arrit, një është e argjendit, një është e arrit, një është e argjendit. E një tull të arrit me pas, apo do të më mshef se ta bojnë shpinë çyl krejt. Do të më mshef se ta vjedhin tullën e arrit një me pas, a dy, a tri. Para mendosh shtëpinë, ndërsa ai betonin mes të tjegullave është nga misku, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, e kulmi është i mbuluar me gur margaritar të çmueshëm që ndriçojnë. Ndërsa ato brenda që janë gjanat, po i marrën për shembull mobilet, janë diçka të përkryera, të përsosura. Ato janë mobile kolltuçe nga ari. Ndërsa mbulojat, ato shtroja, çarshafët janë nga mandafshi. Gotat edhe lugët krejt janë nga ari dhe nga argjendi, dhe aty shërbejnë hyri së mëdha. Aty shërbejnë hyri së mëdha. Pastaj në ato shtëpi ka edhe hyri të xhenetit, Allahu na mundsoft me jetu në për ato shtëpi. E kjo arrijet shumë letë, sepse çdo njëri prej nesh që kemi shtëpi në jetën e kësaj bote, këto shtëpi tona janë ekuivalente, janë të barabarta me një xhami. Nëse dikush ka ndërtuar shtëpi dikon rreth 100 mijë euro, ajo është e barabartë me një xhami të mirë bile. E përpara kur ka qenë marë edhe mirë, shtëpia me e mirë në lagjë ose në fshat ka qenë xhamia. Tash, krejt po interesohemi një herë për jetën e dynjas, pastaj na met diçka që s'po na metet, në fund se na jemi pak edhe lakmitar. Jemi, do të thonë, njerëz që lakmojmë shumë këtë botë, pastaj s'po na metet kurrë për ahiret me ndërtue. Andaj është e udhës vllazën që të jeni më dorëdhënës këtë rrafsh, këtë drejtim. Nuk ka nevojë me uanku absolutisht. Se unë e di që ai që nuk e ka pasurin me halal, ai s'munet me dhonë për xhami. Unë e di që ai është që është i pangopshëm. Ai s'munet me ndërtu xhamin, se ai ka me bleni herë banesën, ka me ble shpin, ka me ble kerën, ka me ble tokën. Këtu xhamatin ton të kallzon, thotë kam tokën veternik, kam tokën në mshir, kam tokën në zllatar, kam tokën në bardhësh, kam tokën atje në fushkosu, kam tokën. Ka. Po çfarë më kallzon, çfarë më intereson mua? O njëri i pangopshëm, inshallah ngjesh, haje tokën. A mund të ka tokë për xhami? Për këtë çto vënë ne ka? Lodgja spitalit. Që lodgja spitalit. Qytet në veti është, a xhami nuk kanë. Pepresin komunën, komuna mirë është, duke kooperuar, duke bashkëpunuar me qytetarët. Po mundohet me gjetë një vend, po vendin nëse pjavgjen, pjavgjen diku ka hajvali atje. E nuk ka nevojë se në hajvali është tjetër xhami. Po çfarë më bë? Po qita që po kanë toka, qita që po kanë place. Qita le të lëshojnë marë vëlla. Po s'po më lëshojë, nëse s'mundesh më lëshojë, dije që harami s'bëhet xhami. Po mundohen investime kapitale, ku marrë një tender në Itali, ku marrë në Zvicër, ku marrë në Turki, pe bëj këto, pe bëj këto, pe bëj këto. Kur ti qesë krejt në vi, ho që ka me bo një gjami bre që lakmi kanë me pas. Ta mon për i qetë në vi, për i thetë me leku, hajde papa se po shkojnë atash. Hajde, u kryu mo. Edhe e këni posat pa veshë njën, se s'kanë ku as me bletë tesha, as s'kanë ku mu veshë mirë, as mu parfumos, as mu nreqash, pa krehun, pa regullum. Se dynjaja, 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 në fund dynjaja për i thetë, të tradhtova mos, të du mo. Si kur i dashur i që lënë të dashurën, edhe i thetë mos pa duhe, qishtë edhe dyjaj, pa dhe mos pa duhe, pa të lënë dynjaja. E për ta merë dikush tjetër dynjan, ndërsa e khiretin së mërët për ta marë askush. Andaj vlazen, tjeni pak matë kujdeshëm, tjeni pak matë kujdeshëm, interesohuni, mos javleni në erën tjerve, se shumë kush po thetë edhe për gjamin tonë këtu që kemi fillu ndërtimin, po thëtë akona i donacian prej Turqia, prej Arabia, prej Kuvajta, prej atjet e Egjipti, prej atjet. Jo nuk ka, donacionet do të prej këtujt me i ba. Na do të vetë, po atje ka shejka. Që dhe me thonë me vla shejk, fjalla shejk do me thonë zotni. Po zotni kemi mërë këtu na? Ma zotni kemi na këtu se sa në të venet e lindjes. Elhamdulillah. Mirë po, do të me konë zotni në zemër mas pari. Për me lëviz dorën, do të me konë këtu zotni. Do të me konë pasonik, nuk do të me konë shumë pasonik. Që tu në zemër si ti esh pasonik, në dorë je pasonik. Tu kur ti esh i varfën, dora nuk lëviz heq, s'cilet. Shtërngohën durë, paralizohët dora, s'mur është njerë o me lëshua. Andaj kush investan, investo për vete, se gjamit janë të u bo. Po të lumë të ata cilë po investojnë, pëllëshojnë tokat, ata cilë po ndërtojnë, edhe ata të cilët po interesohen. E të mirë të ata që po e kanë rastin, e po e kanë mundësin, e nuk po kontribojnë në asni mënyrë, në asni formë. Andaj vlazen, xhamit dhe ndërtimi i tyre është e drejt ekskluzive e besimtarve që besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit. Këta i ndërtojnë xhamit,
Këta për kujdesen për xhamit. Allahu thot inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa qama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha ila Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. E drejtë ekskluzive e përkujdesjes dhe ndërtimit të xhamive të Allahut është vetëm e atij që beson Allahun edhe ditën e mbrëm, ditën e gjykimit. Edhe atyre që falin namazin e japin zakatin e nuk i friksohen askujt përveç Allahut subhanahu wa taala. Nuk i friksohen shtetit se po ta nal, se s'ta nal shteti kur të shet që i sinqerisht edhe seriozisht ta plejen, çuçi ka dhënë edhe për këtë xhami, edhe pse me vonesë. Nuk i friksohet varfnis, absolutisht. E din se ato që jap ajo vetë shtohet. Dhe të tillët janë të udhëzuarit në rrugën e drejtë thot Allahu subhanahu wa taala. Ata të cilët ndërtojnë xhami janë në farforme pe thëmë kështu njërë bukfale këjshi me Allahon atje në botën tjetër. Kishë me ndë kështu që shka mundësi. Ja, s'ka bash mundësi me qenë këjshi me Allahon, pa Allah që ashtu i qunë. Edhe thëtë, pejgamberi alayhi salatu wassalam, inna Allahe yunadi yawmal qiyame, ejnë gjirani, ejnë gjirani. Allahu Teala thirë në ditën e kiametit, në ditën e gjykimit. Ku janë këjshi të mi, ku janë këjshi të mi? E të praneshmit i thanë, më falë, me laqet i thojnë, o zoti jonë, wa men jem bëgji lehuen ju gjawiruk, kush ka mundësi me kanë këjshi jiti, kush ka mundësi dhe me thonë me kanë aferteje. E Allahu subhanahu wa ta'ala thët, ejna ummarul mesajjid, ejna ummarul mesajjid, ku janë ata që kanë dërtu xhamit, ku janë ata që përkujdesen për xhamit, ku janë ata që interesohen për xhamit, që ta i ka quajtë Allahu subhanahu wa ta'ala, këjshit e ti, Allahu na bof neve dhe juve prej tynve. Allahu na ndihmoft, na udhëzoft, edhe me qenë në shërbim të komunitetit edhe të besimtarë, muslimanëve dhe njerëzve përgjithësi, Allahu na mundsoft edhe na lehtësoft. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فاستيف لازن نغارنسيا جميبه që ja ka dhënë الله سبحانه وتعالى نيتën e kësaj bote është të shkojmë ne edhe me prezencën tonë të nderojmë xhamit, t'i udhëzojmë atë pozitën që kanë. Pra, mas pari për kujdesemi për ndërtimin e tyre, për kujdesemi për mirëmbajtjen e tyre, pastaj për kujdesemi edhe për prezencën tonë në përxhamia. Dhe prezenca jo në përxhamia është një punë madhështore. Sa që kur kemi folë për namazin me xhamate, kemi përmend se çdo hap që e qesim për me shku në xhami, çfarë ndodhë? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush merr abdes, edhe e merr abdesin në mënyrën më të mirë, thumë kharëgje amidan ila sala, pastaj del me qëllim, caktum për në namaz, fe inëhu fi salat ma kane i amidu ila sala, ajt të ashtoj e cë rrugës, është namaz, mas e ko qëllimi për me shku namaz, subhanallah, to e cë udhës, e ki gjami 1 kilometr, 1 kilometr, to e cë, numro është sikur me qenë gjami. Pastaj thët pejgamber alej salatu wa salam, wa inëhu juktabu lehu bi ihda khutvatihi hasene, dhe sahere qëtë njënën kam, i shkruhet një emir. E qëtë kamën tjetër, po thëtë pejgamber, wa jumë hanhu l'ukhra seje, e qëtë kamën tjetër i fshihet një e keqe. Dhe po thëtë pejgamber, alej salatu e salam, fejna adha me kumëgjren, e ba'adu kumëdara, e shpërblimet më të mdhaja, për ju shikaj që është ma largë me shtëpi për i gjamis, sepse e kanë pyët transmitusin e hadithit e Buhurejrën, pse? Sepse ka thonë që të hapa ma shumë për me shku në gjami. Andaj pra, ku shiko shtëpi të afer, nuk ka nevoj pa tjetër kejt me arë me kjerë në gjami, bën me jetës edhe kamb. Pa dhe me kjerë ka shpërblim, sepse edhe aty ka hargjime, edhe aty ka hapa të shumë, apo ka sile të rotve. Andaj duhet me lutë Allahun subhanu wa ta'ala që me të ndëru me gjami. Dhe kush e ka këtë interesime, e keni pa, pa prit heq, gjithë e ka pas pik zemre me pas gjami në lagë, dhe të kur se kom prit, e kom ndëru, po s'kom besu që ndohë, po qysh në ndohë ka shmirë në erë gjamia në lagë. Gjamia nuk jenë vetë vetiju, duhen do burrat mdhej, do burra jetë mdhej me trupë, po të mdhej me zemër, mdhej me punë, me ndërtu xhamit. Po e shifni vëllazër çfarë shpërblimi kanë ata që kanë qenë para nesh, para 600 viteve, 500 viteve, kanë ndërtu plot xhamin në vendin tonë. Trupat e tyre janë tret. I ka hongër koha, i ka hongër dheu, ndërsa sot e kësaj dite besimtarët falen në për ato xhami dhe shpërblimet përveç këtyre që ju shkojnë edhe atyre të cilët i kanë ndërtuar xhamit.
Andaj e lusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundson Allahu taala të aktivizojmë fuqit forcat tona në ndërtimin e xhamive në përgjithësi e ndërtimin e xhamisë tonë në veçanti. Tjetër prej rëndësisë që ja japim xhamisë edhe pozitës që e ka është me mirëmbajt edhe pastërtin xhami. Edhe këtu du mund dal pa tjetër, edhe pse ndoshta kjo është e njohur, por se cili prej nesh është i obliguam me bo pastrimin e xhamis. Në kohën bashkohore filon e pastron xhamin, paguje njonin. Po anë ti e pagu njonin, pa 24 orë s'mund të pastru xhamin. Ty po të bjen kimja prej gjepit, apo po të bjen palloma, apo po të bjen diçka tjetër prej trupit tën. Ti çato tua do të më hiq. Për ata pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë uridat alayya ujur ummati hatta alqadhati yukhrijuha ar-rajulu min al-masajid. Mjen paraqit po thot shpërblimet. Sevapet e ummetit tëm e kum po thot edhe shpërblimin e atina njerit që e ka hiq në shibel apo në sen prej xhamis. Edhe për ata shpërbly njëri. Në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam tregohet se kishte qenë një grua e zezë e cila e pastronte gjithë xhamin, hiqte ato pengesat prej xhamis. Edhe një ditë prej ditëve ajo vdiq. Edhe pejgamberi alayhis salam nuk e kuptoi, nuk e diti që ka vdek, edhe e pa që s'po gjindet më ajo gruaja, edhe pyeti ku është. I thanoi dërgoj me Allah, ajo ka vdek, sikur më thon mbram apo par mbram. Tha pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, çysh sum keni treguar? Than pse ai dërgoj me Allah, se sikur dishysh ajo nuk ka pas ai far pozitën shoqni. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më pas tregu me shkum ja fal namazin. Edhe kur i treguan ku e ka vorrë, shkoi pejgamberi alayhi salatu wassalam me shokët e tij, mas i zhvarros ajo, kish fal namazin, krejt prap ja fali namazin pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe mrapa tina qëndruan sahabët shokët e tij. Pse kjo pozitë kësaj gruaje se u interesoi që me pastru xhamin. Andaj është mirë edhe vullnetarisht na me han nga një herë. Familjarisht me grua, me fëmijë, me vllazën, me motra, me pastru xhamin. Shtëpinë e Allahut subhanahu wa taala. Jo pse s'ka kush. Se alhamdulillah ka kush, po na vetëm i marrësh problemet për veti, mos më javlon veç aty në të njëjtëve njerëz. Edhe me krye këtë në mënyrën më të mirë sepse tek disa të rinj një faktor pse vjen këtë xhami apo shkon atë xhami, është thotë se është e pastër xhamia, po i vjen era mesk, po i vjen era parfym, edhe po m'pëlqen atë. Po ka klim, po ka këto, po ka këto. Neve duhet më ta tërhiq diçka tjetër, po dikon edhe çikja tërhiq për me shku në xhami. Andaj elusim Allahun subhanahu wa taala që të na bën prej atyre që i mirëmbajmë edhe i ndërtojmë xhamit. Nuk kemi nevojë na tash me bu prap thirrje se katuni që shihet, kallauz nuk don thot populli, xhamia po shihet që është duke u ndërtuar edhe ka filluar që 10 dita sot ditë po bëhen që po ndërtohet. Unë vetëm e kam një mesazh për ata të cilët kanë pas premtuar para 4-5 viteve, thoshin na jem të interesuar, më ndihmu, po masi nuk ka leje na nuk guxojna me rreziku me dhon në një vend ku nuk është i sigurt. Mirë është. Edhe ne pajtona me ata. O kryet tash. Mas 5 viteve është leja. Kur u mor leja, muajin e tretat, katërtin, muajin e katërt, para 4 muajve, hoj jemi të interesuar, po mos s'po punohet, pse më i mojt parat në konto aty ose materialin aty, na kur të fillo puna lajmëromi. Unë çata po i thras tash, ku janë ata? Let lajmëruan ata vllazën. Puna ka filluar tash, edhe ditë jemi duke punuar. Edhe po punohet me të madhe. Edhe qëllimi jonë është para dimnit, para sezonës së dimnit, para nxon bora inshallah, me i qit kupollat e xhamisë, jo mu kry xhamia krejt. Po të paktën ato kupollat, ç'është një kupoll shumë e madhe, janë edhe 5 kupolla të vogla. Që kjo është qëllimin që të fazën e dytë, se faza e parë po drumet edhe kati përdes, faza e dytë është kjo, pastaj vjen edhe faza e tretë. Inshallah taala Allah na mundson me kryen mënyrën më të mirë. Xhamit janë të gjithë neve, nuk janë të mijat apo veç bashkisë islame. Gjithë na kemi hise, andaj se cili letë bën atë shërbimin e vetë, letë bën që shtetë populli argatin e vetë në gjami, në qëfar do mënyre të qoftë, a me të hola, a me material, a me kshila, a me doa, a me përkraje, a qështë mënët, se cili letë kontribon, edhe se cili prej është letë lë bën tek të afërmit, tek meqet edhe dashamiret. Allahu jush përbleft në këtë botë edhe në botën e tjetër me të mirat e ti, të cilat i ka përkatit Allahu Teala enkas për besimtarët musliman. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.